etajdan ortada olayma ses sadece. Ben de Mirëma Gjesi, mirë su kryt me një video 3. Unë ju të nërë Krasniqi, edhe sot e janë një me ne. Dhe ja vazhdojmë një video. Një më lejt e tre. Do të më gutë më shpejt. Po, ta shtë janë njëse videos. Se e kena me shku me gjiru një reklam. Por, kena me shku me gjiru një reklam. Të cilën do të pe videos të kalum, cilën e kene po pikopin që ka po të sajta unë ashtë duhet një films. Ta shu po kurura. Edhe vesh me gjithë në qisë atë i kjerët. Want this here? It's super! Pe videos të kalum, cilën e kene po patkon duhet një films unë ashtë. Dhe më ma saksisht ka qka unë qim kone e shoferit. E pat me hek. Kena bu një ndryshim. E kena hek du një film së nkejt. Kena lëmë vitsin e matë. Dhe më nëjë kena qil një tre. Dhe më për videoklipe për këtu. Cila up. Shabome, shabome. Kena hek up. Shabome. Kena hek kejt për videoklipe, do me thonë do një filmsin, e kena lanë sinemato. Që farë gripe, rani keqi. Edhe sta që nga të shku me morë dënotin, edhe me shku në gjirime. Dënotin ka me gjiru. Sa më bërtej me gjiru. Për reklama këtu, ju. Reklama nuk me gjiru, krejtë nuk me gjiri. Qaj përke, o, harrova me qitë parfimin të matë mirin. E ku më lini parfim. Dhe që dhe rrëtë që. Shmimin që e u kallulej. Staj për më thunë një përfri një në ishen. 200 euro hun. A ku parfim e më shaj për 200 euro në parfim ku jepën. Në ishe jepën. Për dhe jepën. E të në. E. Për parfimi kirke, po thërke. Hirën e kirke, super. Me thonë për me është kuj fort, fort ja u rekomandoj me morë, sa to kirke. Ishë për një me, që thujnë të nga parfim me... Ma vënë të e kena me shku, e kemë edhe një surpriz. Surpriz, ma është ju surpriz. Ja më shku ma vëmë me një farë venit të fort. Shku ka të sej. Rritme. Darbëm ka marrë. Parse logi ka shku e ka visht. Tre njerë ka të kallë, dhe të shtunë. Shkërë. Se vikend e shtunë, ja. Vikend. Për në kështë. Më dhe ditë punë, edhe shtunë, ja. E dilja? E dilja më në shumë. E dilja është halëm ma ditë. Halëm ma ditë punë është. Kur kam pushimin e? S'ka më morë pushimin, pushim. S'ka pushim, pushojnë a kurdesëm. Pushim kurdesëm. Sa t'jem gjallë dhët me punu, bravo. Qa e të buë t'isht ashtë? Që i grofjerët. Kështë si e të punu? Që i grofjerët edhe ke punën dhe jetë. Qa pënën që e mi grofjerët? A ke njërë dhe qa pënën, i grofjerët. A ke njërë dhe kome t'i blej do pantula e në të shumë i mërë. Po rrën, valoj se vetit, kom i mërë. Që kome me blej do që të fërë kamë. Po rrën, se se jo, valoj, s'kom i blej, se në zëti të në. Kjo më tha, ajde për shkojnë ata për t'i blej. Jo, valoj, me fokte, kom që ka shumë a bëh ku jeme me mërë një por pantula. Ajde që të foktin, që t'kom thonë ku jeme me mërë pantula. Jemë ka thirë. Që të bisejten që t'kom thirë. Kështu që atë vojësin që... Ej, me lajile... A përshet që të rrejtë, s'ko fap. Kam fap! Po shkët dhe që atë mëna da kom pakpune dhe... Shqimi, a? Po që kini, a? Po i keq është, a? S'mi blejti. E valoj, po si ka nërë, se i ka që më shkurtu, a dhe si ka nërë. Le, le, se s'mi blejti, a dhe, po t'i blejti, pështin i mëna, a? S'mi blejti. E në njësën interesant, e po... Kanë thonë hëndër të në qërbe e lirë t'i Ajde luj o shpirti jem. Pas shumë viteve mardhes, falenderoj Zotin që nasolli në jet një majmun si dënorti. Allah është për bleft. Ma mirë sa Zotin më zi hukt.
E ato shku stash me gjeru e penon ka i kofi mi qitë, cytë, fajnes. Unë drove dhe në qasë. E keni edhe jo mërzi. Në keshë këtë dënarëti me të një. Allah i le e keni edhe jo mërzi kërë e shëndi dikoj në rrugën edhe së të me dur. Ku ku mi dhët me t'ja bu? Bable, ku për shkëm, bable? Ma ma bu me dur, falinderit. Pa ma qitë në i kofi me dhëm falinderit që ma qove rrugën. Hajde ta qasë një kofi. Që i pas ka bu mund të operacion t'ja bështë. Së ne bën kur t'je bën e kësht në kësht që s'ni hund të operacija në nëjësat dhe që bëja një qështë dhe se një prejkin hund të ata s'asht kriminal. Jo, kriminal. Nga që në e di pësa kriminal. E me t'aja për në t'i qitë lens? Ja, ma e qatë lens, ma e qatë lens. Më se në rëhejsh, vesh me qatë opa. Nëse ndash që qatë përzeq, ndash qatë ush. Shumë është i sakt këtë djali. Qysh e ki këta tripodit këta. Se ne për me dorë. Për juve që nuk e dini është duke e bërë stabilizerin gati. Apo kjo thirët DJI Ronin RS 2 Pro Combo. Shumë një kundë mire hodë dënate. Se gjithë kur është puna me gjeru në isa reklamë e këtëve. Së të tirën për gjerej pra paskena. Pa, a, s'ko. E ka malet. E ka malet me gjeru pra paskena. Me gjeru dënate. Dutë me bli një tripët për shta gjithë syshu. Së po më isha me mojtë ndo. Qëta shkujnë e morëm? Si ti morëm këtë dy mjarët? Po, ai gore në buzë, vallaj ju. Ato të këshirë po. Show to detailing. A për vinë edhe ju me një reklamë jo bujë. Po, tipe. Në kjo. Ajde, të gjithë, të shtim pikopin. E përshëndes babushin. Të thonë që të shkru në Corora Production, është logo me bukura që eksistën. E përshëndes babushin të emë. Ju popën të emë, babushin. Qysh bëse ke lo? Kitë palo pikopin. Që aty, një kjesë e shenit që kena përësi tesha. Ju bobën tem për babushin. Babushin se ke ka një bob, një babu. Gjikejt i ka për kur gjësë i mungën, vesh pare ti mungoj. Dhe me thonë, për krejt juve që kini mu martu ose kini mu feju, qëfar do a hengu që kini, është shuj bres jam të bërë e kjam. E kini këtë numërin këto, apo e kini Instagramin Corora Production, aj po shkën atje, dhe shijemi pas pak. Marrët e patëm një problem se sënëzurën e këna bëzë gjithë se këna këshyreq. Kështë e fshita në ty se ti e ke bo kamirë në goti. Këna të ngërë të bukë se në ljo. Për na qëtë bukë, ha? Për na qëtë bukë. Hajde nga, hajde prit ta bëj një video cinematike, hajde. Ndej që tash të punu ke dhe... Shumë më s'fall, vesh këshyre menyn. Kam e shku që tash me vdini në gorilla po. Maj me thonë këtë jetë në temë zdi së gorilla po dhe e kom dje. Kur zdi një i lipë, anë shpejt di që e pata po, që në gjitha. Pata po së një e pata në gjyre, së gëllë. Pesarë, një po kohë që kjo po kohë. I pare be ti, qanë pënë se pas në me vejti. Ajtë se shkenë, zë... Lishtë tje e pësha parotin tja vëjtë që e babush para zë që të zë. Po, këm ja që policijës së tash. Së tash policijës këm ja që. I ki Neymori. E të mëndu bajti. Ne për Neymori, këse u. Ta ju të të mbukush kënë Neymori. Po në i sponsor, në i den pekta, në i ka që zë. Me të kesh një. Jesë ti qezë, mësë të merë. Video përfëndua. Përfëndua me sukses. Me sukses. King e ka bo një pun të shkëllqyshme. Kena me qitë një sekund, 10 sekund, a vetë dronit që ka bu. Êshtë i magnet që mbre është kjo, zëtë kjo, kjo dukatër. Altan e kemë. Apo dë kakakull. Apo dë, o, apo dë rekrakrem. Apo dë. Ti dhe ju një. E gjithë një dhe krem, një të të lanë kështë është ja ti fmi stype se dita që është e ju që i dhe shë për vetë e kam pa bu një fmi olë që njerë. Kjo halore kërë krem hanë, kjo për qëta është e jamëll. O, du mosh dhe, zë, o, du mosh. Si qelë, zë, du mosh. Si qelë.
Se një kërru edhe pacientës dhe mosh, se këm problem dhe mosh. Përshëndesëm dhe mushat. Uuuu, konga. Atë se pak, pak. Virajt. Të bujnë anë e... Pa outfit check, hajde. Pa ti ka ti kom prej. Që shka 3 e. Pa ti ka ti kom gjeni 20 euro. Ku në që shka 20 euro. Jo, këtë në ka prej Hugo Bossit. Pa. Qënë të në ka prej Louis Vuittonit. Framer, ka te ke bo kur të në Framer, ka ti ka prej. Prej Duskuaredit. Qa ki të edhe? Qëto të zezën e ka? Qëto e ka prej Argentarist të... Të Argendi. Edhe Lukun e ka prej Artunit. Dukat Duni. Dukat Duni. Doni Dukat. Të më thonë që t'ja falë zënjë së rishtë. Një pej vlogat të parë kur jena kur veshëm. Pa, qëtë jena unë. Qëtë të Elita. Pa, është. Në reklam. Qëtë u patë me orë. Vetë parë, vetë parë. Më dhe në mejkë patë mi shku me blikë gërri lëpët. Uuu, më pëshe. Kaka. Shë ke bli? Ke një gjëpë shumë e mirë, pësë në shiti. Nuk po shëtë kështë setë. Ta setë. Për ne, pështë të smullrigi, ta është e mirë edhe ke bërë. Nuk ta e, për ta shiti. Ha? Ta shiti, nuk ta e pi. Për të më shiti, edhe për ta shetë. Me të dhëmë, është me të dhëmë falë. E te e blejte. Në më thonë, shumë koka e mirë mu majtë. Ta jo shumë e malë, në të shumë. Me tro. Qësë më lërigit, Dik? Ja, mus po ndohë këtë se e furt është. E mërëm këjtu një horvokti. Vidat i bëjqa me 600D. A dhe s'ka pos autofokus më duke. Një video s'di a ka. Je s'ka pos video më duke. Se s'ka bëj. U kon me bu vet autofokus. A ka pos. Në rëlloj më duke s'ka pos. Ka ka jetë e jetë. Së të gjerujnë me fiksa vlog. Qatë që kene ondër lirësht dhe shpënë. Shpënë Shpënë kur panoll hesh më se nal. Edhe një ditja rrinë. Qatë të shë vetën, qatë të Dë nërë të e ka pas ondër me nejtë me mu që Shëfirit dhe Nga dhe shashkur dhe nga. What the skills, oh my god, what skills, oh my god. Kurora. Kam bu kjesë, ka 5 tëm një kjesë. Ali kam bu ma sport, api që përshesin ma. Hello, pra miqë të ndëruar, unë jam këtu. Në nështë të qësë dikën këtu në këshilë. Ftyra. Jam duke montuar videon të cilën e gjiruam. Aj bose atje për në vasë. Ja ka fu gjurë. Unë shpa, se pas në një telefonat. Kënë ndëruj në sponsorin të unë. Rrugovën. Masara në shkën e blenë, në shqe tujtë rrugovë. Edhe sponsorin të unë tjetër e petrolin. Kena sponsora shumë të besu shumë, besnik, s'na kanë, s'kan i këdur as një hëngani. Këta është gjena të shku dhe ime i farveni. Besoj që kam i pëlqy fort kur të mërë një vesh ku. Që t'ja i pëlqen juve, mu pëm pëlqen, juve zdi. Se isha shumë i lodhë dhe shumë i ras kapitër. Edhe e puna një gjëmë dvogël studi që të ka pushu zemra, do me thonë që të studje qasë shumë e dushim duke. Aje ju një e kejtë, po në gjysh një nasë në shpeshë, të më duke që si një shpija e ke okur të marejsh vetë, që të rrije të detanat. Edhe është një ndërvenet që mas shumë të më ka silë, fatë që të pej që e mojnë menë. Kushe që ajë zdivi që a puna me dhurë. Qërë por zëvëte ka hi kësaj dhe të autobusat. Qëta është e bujna na i kojna që i në autobus? Kë ka orë për mdo këtë? Ne është orë. A së është e, ja? Së në pas ka orë të alen e i dhe a i june. Së është
të i thash dhe nuk të dolloj më si sa dhe të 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 Părăsit în stația de autobuză. Ce-i părăsit în mod? Cu e marrone probleme e emir. Cu e marrone băbuș probleme e emir. Ai vijel, ja ce-a băi e emir. Ai gjenohet për këtë parpunë, nu-i bloj. Që 200 euro. Wow, what's in here, bro? Bro, fuck the news. Ka dosh me 70 jus. Kena bile mikrofona. Test, test, nidi, nidi. Jemi orë këtu me videon më të re, falem. Abdullah. Përshëndetje. Përshëndetje. Kë ka hup e në lejt, qa pa? Kush ka hup? Kush ka hup? Është një fare pere e në lejt qa po. Qa me bot ashna? Falënderit policia e Kosovës. Falënderit po... Era 7 po vjen. Meram di. Të harrojmë të gjitha halet. Kur? Notën e mirë gjithve. Ose për sot e krytëm. E kemi atë me shku në shpi. Ose e rastash. Një nështetë, doj me i kishme. E shikos të ndëruar. E atë dorës me i kishme. Qimi video në rolës.